gjykët njerët unë sol, thonë të unë solën për 1420 vetin konë, hej, mërë me men, kërit për to, kërit Kosova, po edhe ka ka po shqiptar, po në që se je bokser me zemër, me unë shqiptar, me zemër, Gjermoni, me mërri, pa e kësha qinë unën me hongër, me dha, me qinë tukë se kësha në, unë e vetim konë bokser, la limoni, më ka pas trenuaj, një bokserit të ki, që ti selsh, nuk gëdzo me këqyrë, mo, qka po bëhat me to, po du të me ishkue, panonë, rëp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 ë
edhe më kthyte mas me në kjo. U e si e këm dit, si, si e këm po, që jo Krasniq e këm dit në gjendjet lim, këtina dreqet Luan Krasniqet është të shkue. Alaj që ashtu qatë tip, qatë tempo. E që i dhe kënë herë edhe kështë qërke, a por dhuët, jo nuk por dhuët, nuk e më nuk është ati me shtu me rëdu për masë, jo të ybe, jo jo, po të me shku dhe me rëdu, do, tap, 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 me t'in të uk. Skoatë, qajë.